Godina e re e ATSH-s do të ketë dy kate shtesë që do të përdoren edhe nga drejtoria e transportit. Kjo është një zyrë e re e cila njihet përpara si pallati Max Velës, kështu që ende s'ka përfunduar, ne po i bëjmë me porosi pllakat që stilizonin dy katet e para të këtij pallati ashtu si Maxi kishte bërë dhe siç kthyem në identitet pallatin me Kuba që quhej Pallati Kadares Drejtoria e Gollit, po i Max Velës, siç kthyem në identitet kineman në Laprak, kështu do të kemi identitet edhe këtë vepër e cila ka edhe dy katë shtesë dhe do jetë kryesisht për drejtorinë tonë të transportit. Drejtoria jonë e transportit ka bërë një revolucion Tiranë. Sot jemi qyteti numër 1 për transportin elektrik dhe taksi. Jemi gjithashtu dhe qyteti që po përgatitet për revolucionin më të madh të ecjes së shpejtë me autobus. Nga 1 janari ne të mbajmë fjalën e dhënë, sigurisht për ta lehtësuar për ata që janë më doptit. Pra, për ata që janë pa rrogë, siç janë studentët, apo për ata që janë le të themi me pensione dhe nuk e kanë të plot rrogën siç janë pensionistët. Vendimi për shembjen e godinës së vjetër të ideuar nga arkitekti Max Velo u mor pas vlerësimit nga Instituti i Ndërtimit si godinë e dëmtuarën nga Tërmeti.